A mendoni se Lulzim Basha duhet të jap dorëheqje nga lideri I Partisë Demokratike? Do ta japi, po tani për tani duhet të japë llogarinë atje përpara partisë vet. S'mund të iki kështu pa llogari si puti. Kujt të kërkoj llogari pas atë? Mua. Atje do të kërkoj llogari. Duhet të jetë atje të mbaroj kjo punë si të ndjen shkaqet, arsyet dhe pas atë bëhet zgjidhje. Po është do të vi, ata din vetë, ne s'kemi gjë ndonjë. Po në mos ka, ne ta gjejmë çatë më. Duhet të mandohet të gjerë njëri që ja vlen. Unë është që pa bërë analizën, nuk mund taj, si t'i ikaj. Unë të vetë e blogaria t'i që pëse se shumë. Kështu që do të rria akoma, mirë fali një par djenë nga ta. Që duhet e vi ma janë, shumë bukë. Duhet të japë blogari njëri. Lajë e blogari. Pa tjetë duhet e shumë, të bërë analizën e punës. Masa ndaj t'i ikaj, të api kramë. Qatëm, shëndet, mirë të Me njerë, shumë. Me njerë do të kishtë dhe me kohë? Së pëse jo. Së me intereson asë një njëri, kaq. Menoj se këta që kanë morë pushtetin, janë kriminelle. Për 15 vite e kanë poshatis këtë vend, e kanë bërë shkret. Kam qef të jepi për dhe, nuk me i to më tjetë. 4 herë ka humë, që të bëjshë për Gjimizim Bashës? Gjimizim Basha, po ti djelë me kulturë, duhet thotë, Unë punova shumë, bëra mrekulli, po kaq munda. U mendoj që duhet ta japi. Lanti. Jo asnjëherë. Po humbi, po e keni pasë çfolën ai, as mos e mendoni sot dorëhiqen time. Jo, mor, pse ta vin këtu momente. Ajo është ai harmoni polimesh. Tan bota di, si mujti të mdoshi, do me thane di, ka bashkëpërim me diramen, të mdoshi, tre mandate, kur qarë parti janë shtaj, shqit blej, së këtë nërgjin u shqit, kjo janë shtë komunizmi gjallë së të Shqipëri, në asë një mënyrë. Po shatë të rëzohet, pëse të rëzohet, si mu të rëzohet, urna? Nuk hum mamë, si ka hum, sa vote kanë manipuluhe, të gjithë shqiptarët, e di gjithë Shqipëria, gjithë dokumentat, a pa shohë vratë në Elbasane, kudo. Dhe nësa s'po jep dorëhiqje se besoj t'ja. Do japë. Do japë? Do japin, do japin. Po kur? Kur ta këtë vendosër e I? Kur ta këtë vendosër e? Po përderi sa unë bi 3 vjezi. Po kush për shumë? Kush? Nga këta? Kush dhe t'inkrit këtë dosë? Ate din ata. Kur të mblidhen të të... E? Qeta shti, Lulzim Basha I se mimi. Apo që kërë Saliu, pra? Saliu? Jo, jo, Saliu, për Lulzim Basha I se I mirë, po që nuk e arriti do të këtë radhe. Keq në vjenë. Urna? Lulzim Basha, duhet të japi dorëhiqje nga fotoja? Ja. Ja. Ja? Ja. Po, duke që të humbi, pra? Dhe të humbi, se kjo demokracia. Duhet të japim. Po jo, është në derin e tje, duhet të kishtë edhe më përpar. Kush do të bina kërë? Po të zgjedhin ata, por umet e tje, këshili komptari të tesh. Ka më të njërë se vizinja të? Po ka plota tje. Që mund nga fritoj për balë ramës? He, për balë ramës, po. Po ka? Po ja, është e I agronë, shehu, shehaj. Shehaj. Ka kuadra plot PD. Faleminderit. Jo. Nuk do japi drejtë. Duke qenë se humbi prap. Po mirë, humbi prap, po ai rriti për atë partin. Shtoi 20 kënd, ashtu deputet. Edhe mori me 40 e çoi 60. Mendon se erdhi do fitoj. Po në atë rrugë është. Pra, a do fitoj, as do fitoj, nuk dihet, po në atë rrugë është, më mirë. Vallaj nuk shoh në njëri që mund ta marrin aty. Aktualisht nuk ka për mua. Po të thotë Saliu. Jo. Ata se do partia me, jo me ta doj popullit. Jo, të mbaroj një procesi, shikohet se si është ngjarja dhe pastaj vendoset. Unë për shembull do isha me variantin siç tha Merkel, që në 19-të tha nisë nishin do ta leje mandatin,
qërsojnë gjërë dhe pas e dalim. Jo, së besoj. Duke që të mund prapë? Nuk e besoj. Duhet apo duhet, tjelë që të bëja i? Çdo njëri i përtojnë në sonë me ideve e vera. Pa tjaga se sa një problem. Se besoj, nuk t'ja përgjigje. Besoj se pa. Kur do japim? Mbarë kur da mendoj e i.